Në opinionin publik, si mund të përkthehet kjo? Si është perceptimi i qytetarëve kur shumica e këtyre që janë pasekurave janë socialist? Ish sekretar, kryetar bashkie, deputet, ish ministër, shumica janë socialist. Po, edhe pyetja është? Pyetja si ka mundësi? Jo, si ka mundësi, po çfarë duhet mendojë një qytetar i thjeshtë shqiptar kur po arrestojnë njëri pas tjetrit vetëm socialist? Po. Dhe krimi... Si ndikon kjo të këtë? Po, tjetër. Krimi... Nise votën e dhanë, do më thoni po, që votën e dhanë. Jo, dhe arrestime ndodhin gjithmonë pas zgjedhjeve, qytetërisht. Ka mundësi që... Përfundove, unë e mbarova pyetjen tani. Po, jo, po problem, jo. Se kishte për shaka. Jo, faleminderit, kuptoj, si mirë kuptoj gjitha. Para priva juve, nëse do ma thoshit. Po. Jo, nuk them atë unë. Unë them këtë që përfaqësuesit, nëse kemi fjalën për deputet dhe kryetar bashkisë, sepse sekretarët e përgjithshëm dhe drejtorët e drejtorëve janë një kategori tjetër, për cilët me shumë kënaqësi flas, pa asnjë lloj problemi, por ata të cilët janë të zgjedhur kur vinë dhe paraqiten para Partisë Socialiste, unë nuk mendoj që Partia Socialiste i zgjedh me i kërkon me qiri që ku të jenë të korruptuar, ku të jenë abuzues me detyrën e tjerë me radhë. Por nga ana tjetër duhet të jenë prapë shumë i sinqertë. Ndonëse përgjegjësia penale është përgjegjësi individuale së cilit, kjo është një jargon që e kemi dëgjuar shpesh, sidomos gjatë viteve të fundit e për më tepër gjatë muajve të fundit. Nga ana tjetër mendoj që ka ardhur koha që edhe partitë politike, dhe kjo është për të gjitha partitë, nuk është vetëm për Partinë Socialiste, të rishikojnë mënyrën se si ata e zgjedhin kandidatët për deputet dhe kandidatët për kryetar bashkie. Për arsye se po rezulton që disa prej tyre, nuk po them shumë, dhe kjo kur bëhet biseda e fokusuar në një apo dy raste apo janë diese po ndryshojnë. Jo, janë disa, është vërtet. Kemi Lushnjën, kemi Bulqizën, kemi Borën Zotin Kajmaku që u arrestua për trafik droge. Kemi edhe ish kryetar. Janë katër ose Shukri Xhelilin. Po, janë katër ose pesë. Është një kategori tjetër pastaj. Po, Xhelili është pra që Xhelili nuk ka bërë korrupsion, Xhelili ka abuzuar me detyrën për një formë tjetër, që gjithsesi nuk është për të qenë krenar, jo, ai s'do të ndjehet krenar as ai. Dhe as Partia Socialiste, në fakt që e kështë propozuar. Por, nuk futet në këtë kategorinë e këtyre... Të kuptoj. Po, krimit, direkt, jo për indirekt, po, sepse është abuzim me detyrën, sepse abuzim me detyrën mund të rezultojë në atë që rezultojë në rastin e Zotit Xhelili, ku a i përdor të postin e ti për të përfituar, favore të një natyre të caktuar. Por, ka dhe raste kur shpërdrimi i detyrës rezulton dhe në vrasjet njerëzve. Unë nuk do të hynë rastet të veçanta, sepse nuk marë përsipër që të bëj gjykimin aq më tepër politik, por as juridik të personave në studio televizive, por nga ana tjetër, ka ardhë koha, mendoj unë, që duke pas parasysh gjithë këto raste, unë nuk mendoj që politika nga ana tjetër është kretë e pastër dhe do të jetë kretë e qetë, sepse juridiksioni i spakut i kap edhe pjesën tjetër, ata që kanë qenë ish ministra, qeveritar, apo ish kryetar bashkish nga partit tjera politike, fakti është që disa prej tyre janë nga Partia Socialiste, unë mendoj që Partia Socialiste duhet të reflektoj, pa tjetër që zërin do të ngrenë në forumet e Partia Socialiste për këtë, për mënyrën se si përzgjidhen kandidatët, për arsye se po në rezulton shpesh që disa nga kandidatët nuk janë të denjë për të kryer... Një, përgjegjësi politike, ka Zoti Krashi se dakord, përgjegjësi është individuale, po, këtë po them që është detyrë e Partisë Socialiste, e forumeve të Partisë Socialiste që të reflektojnë ndaj kësaj, sepse ajo që është përgjegjësi personale zgjat një vit, zgjat dy vjet, zgjat pesë vjet, por nuk mund të përdoret gjithmonë si një... Po,